الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Me falenderojmë të madhin Zot me falenderimet sinqerta të mira dhe madhërimet larta që i takojnë vetëm Allahut madhnush. Përshëndetje i bëjmë pejgamberit Muhammed a.s. Gjithë pejgamberve të Zotit dhe paqja, mëshira dhe begatia e të madhit Zot qoftë mbi gjithë njerëzit e ndershëm e mbi gjithë njerëzit e mirë. Duke qenë se është i nxehtë, tam po i ndajmë nga pak, edhe para vazë, edhe hutben mbrapa, dhe me lejen e Zotit, inshallah ndahet prap minutazhi, ajsa të kemi mundësi me përcjell një mesazh, edhe me shpjegu diçka, e cila na përkujton, edhe na mundëson që i rikujtojmë mësimet e të madhit Zotit. Gjithsesi, rrjetet sociale kanë bërë diçka që e kanë shpërndar mesazhin e mirë edhe të keq gjithashtu. Po në të njëjtën kohë kam përshtypjen se njerëzit janë më të obliguar edhe më sqaruar për sa i përket në veçanti Islamit. Sepse vëllezër dhe motra të nderuara, asnjëri s'do dënohet në ditë gjykimit vetëm se kur i ka shkuar atij shpallja. Pra i është shpjeguar atij Islami. Edhe rrjetet sociale kanë bërë që zëri i Islamit të shkojë shumë larg, pra shumë njerëz në botë tani kanë mundësi që të dëgjojnë, kështu që edhe përgjësia e tyre përpara të madhit Zot është rrit. Gjithsesi, tym temën tonë, ka thënë Allahu i madhërushëm në Kur'anin famlart, "Wa nad'u mawazin al-haqq li yawm al-qiyamah." Pra në ditën e gjykimit do të vendosë, thot i madhi, Zot peshoren e drejt. Fela, të dhlemu nefësën shëja. Tha, në atë dit, askujt nuk i bëhet pa drejtësi sa grimësë. I qofshim falë të madhi të Zot, ka ndorë gjithë shka, mund t'i dënoj të gjithë, mund të bëj çfarë dëshiron, por a i në ka shpalos neve në Kuranin famlar, thot, o në dhau me wazin në kristi li jo më të kian. Tha, do t'ja vendos njerëzve punët e tyre në peshore. Fela, tu dhlemu nefësën shëja. As njerit nuk i bëhet sa grimë sa padrësi. Kjo, lezër motërë ndëruara, na jep neve dy kuptime filestare. E para, veprat e çdo njeriu që ka lindë te botë dhe ka arritë moshën madhore për të hyrë në përgjësi, u vendosën peshore. Kush është kuptimi fillestar i kësaj? Çfarë kuptojmë direkt nga Kurani në këtë ajet? Që atëherë gjithë secili prej nesh paska të mira dhe të këqija. Se më qofë se je i 100% i mirë, si engjët, apo hasha lillah, i 100% i keq, si shejtani, atyre s'ka nevoj për peshore, si direkt e në gjenet, o si direkt e në gjenem, nuk është këshu njëriu, përndaj njëriu është ndryshe nga engjët, dhe njëriu është ndryshe nga shejtant. Kur thot i madhi Zot, s'kjo është sura e mbia, kur thot do t'i vendosim, veprat e njerëzve në peshore, automatikisht, kuptimi parë i këtij ajeti tregon që jo vetëm ne që jemi në xhami, jo vetëm ne që jemi këtu, dhe jo vetëm ato që na dëgjojnë neve, por 7 miliard njerëz, po edhe ato që kanë kaluar, dhe ato që do të vinë janë brenda këtij ajeti. Çdo kush prej nesh, paska të mira, edhe paska gjëra të këqija. Se gjëja më e mirë që mund ne t'i bëjmë vetes tonë dhe t'i shërbejmë Islamit, është që fenë të bëjmë sa më të thjeshtë, që njerëzit, ne të parët, edhe njerëzit bashkë me ne, lezëri dhe motrat tona, a ke mundësi sa më qartë, sa më thjeshtë, të dim gjithë se cili vëndin ku e kemi.
Pra gjëja parë, që na mëson i madhi Zot në përmjet këtij ajeti, është që gjërat, veprat e njeriu u vënë nga peshore. Kjo është e para. E dyta, që në bashkangjitet me ajete të tjera dhe me transmetimet e pejgamberit Muhammed a.s., është që çfarë peshohet, pra veprat e mira dhe të këqija. Veprat e mira edhe veprat e këqija. Ka që thjesht është, pra jeta jonë. Zoti na rujt, ka ajete që japin sinjal, që edhe vepra sa grimca e mira po e keqe do jetë. Pra kjo na frikson se ambientet lezër dhe motrat ndëruar, ju begatoft i madhi Zot, ku jetojmë, na balafaqojnë neve me gjinave që ovdhët vogla. E kjo krijon problematikën, që Zoti na lajmëroi në Kur'an, për shembull Suratul Kef, mali adal kitab, që shky libër jetës ton, ma ju gadiru sagireten, wala kebireten, illa ahsaha, së pas kalon vejpër të madhe dhe të vogël që i kam bo nga gjinave në dynjave, që i pas e përfshi këtu. Pra, shisa realist është Kurani i famlart në ballafaqim me natyrën dhe me krijimin njerëzor. Po kjo, ky si ajet, ka dhe i kuptim tjetër, na ul gjithve me këmbë në tokë. Dhe na kujton gjithve neve hadithin e pejgamberit alayhis salam kullu ibn adam khata'un khairul khata'ina tawwabun. Na kujton që pejgamberi jon Muhamedi alayhis salam na ka thënë çdo bir i Ademit është gabimtar, më i miri është ai që pendohet. Pra sa tregon Zoti që do vjen peshore, tregon që çdo njeri prej nesh bën gabime. Siç bën vetë mira. Pra, natyra njerëzore është midis anës engjëllore edhe anës djallëzore. Kur ne po bëjmë të keqe, qoftë ndaj Zotit tonë dashur, qoftë ndaj ndonjë krijese, njeri apo krijesë tjetër, neve kemi bëj vepër djallëzore. Shejtanit mallkum. Në kohën që ne po bëjmë një vepër të mirë, siç na ka mësuar i madhi Zot, ne po bëjmë një vepër engjëllore në kuptimin e vepër të mirë, se engjëjt bëjnë vetëm vepra të mira, ashtu janë krijuar nga i madhi Zot. Tani, mësojmë dhe i gjo tjetër nga kjo ajet. Si, dalin vetë ato. Tjetëra kush është? Atëherë, çdo musliman dhe muslimane, çdo besimtar dhe besimtare e mençur, thot unë që kam midis të mirës edhe të keqes. I madhi Zot thot në njërën anë peshores janë veprat e mira. Në anën tjetër janë veprat e këqija. Kështu që beteja vendimtare e çdo muslimani dhe muslimanja, çdo besimtari dhe besimtarja është që më shumë të ketë veprat mira se sa të këqija. Kaq e thjesht është vëllezër edhe motra të nderuara. Ngrihet njëri prej nesh thotë, "A të lutem se un kam vetëm të mira, s'kam të këqija." Do na bëj të buzëqeshim. Po edhe dali njeriu më i keq në botë, sot unë kam vetëm të këqija, s'kam asnjë të mirë. Nuk e besojmë, se çdo njeri është i gatuar në mënyrë tillë, që ka dhe të mira, ka dhe të këqija. Biles, biles, kjo është pjesë e udhbes, pastaj në minutash shumë të shkurtër, i madhi Zot, i qofshim atij falës, ai është i përsos, ka shpjeguar dhe se si ti ta përsosësh vetën drejt mirës, dhe si ta përgatitësh vetën që mos ngjerësh në glas. Ky është Islami. Se tani ka betejë neve, mësoj i gjë. Mësoj i gjë. A ti e kujtëm një tjetër gjë se ti e din më mirë se unë, po. Ne nuk shajm njëri. Sot njerëzit e zhvilluar, njerëzit e mençur, muslimanët e mirë, muslimanet e mira, pasqyrojnë model, nuk shajnë. Pasqyrojnë model, nuk shajnë njëri. Njerëzit provincial, primitiv, të këqi, e mërtojnë, shajnë, ofendojnë, manipulojnë, intrigojnë. Kurse muslimanët dhe muslimanët e ndershme, ka dhe nga ne që i bëjnë të këqijat, po po themi ai që ecën rrugën e Kuranit famlart.
Krijon vetëm model, nuk shaj njëri. Modeli flet më shumë se çdo gjë tjetër, pra modeli mirë. Ti e ecën rrugën e të madhit Zot. S'ke nevojë me fol shumë sepse vepra jote po flet. Pra Islami i madhi Zot nëpërmjet Kuranit famlar dhe atyre që shpjegon pejgamberi alayhis salam na shpjegoi, nuk është kaq e cekët kjo punë. I pjesë e jona si musliman kemi ngel glas. Për dy lekë shesim në njëri tjetrin. Se si jemi pregatit, pra s'kemi pos të rritje. Shkoj njëri doli në plash, s'kështë po asit i të rritje, palesër edhe pëse s'kam trup, po s'kështë s'kështë pos të rritje. Doli tjetër, po kështë po në 5 vjeti, kështë lezet trupi. Doli aty edhe tha, po lajmë, ato shorte vetë i tham bravo. Tani, çdo gjë është, ne në islam nuk kemi pos të rritje. Ne shesim fem për i gjë. Në menara pak lek në dorë, ne flasim me babë me nënë. Kur them ne, po flas për 1 miliard e 2 miliard musliman, së punë ne që jemi në xhami. Po në qovë se, ne do e këshim kuptu të madhin Zotë, si që i takon ati, ne çdo gjë tjetër ishte pa vlerë, ishte zero. Ngrejët muezini, tret e zani, e zanën Muhammedije. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kaq të këshim kuptu si musliman, mjaftonë. Që do thotë, Zoti është me i madhi, pra leku që ka i vogël. Se ti e shetë fen, shetë dignitetin, shetë integritetin për këto gjëra. Qofë se e dëgjon dhe thotë, Zoti është me i madhi, ati e shetë e vogël. Jeta jote është lidhë me madhe. Edhe në aspektin njërzor, njërzit vujnë të rinë me të mdhejt. Me presidenta, me kryeministra, me mretër, me diktator që ka bota. Mbarojnë. Pse? Se ka kuptu pra fjallën, Zoti është me i madhi. Se po ta kështë kuptu, do thote, kushdo që është njëri është i vogël, sot është nesër vdes, sot është me shëndet nesër smuret, sot është me mënd nesër çmëndet. Kurse, Allahu Ekber, Zoti është me i madhi, a i është i përjetshëm, nuk vdes kur. A i nuk ka smundje, nuk e afrohet ati smundja. A i është i gjithmençuri. I ka këto cilësi dhe emrat përjetshëm. Kjo lloj përgatitje, ky lloj niveli, ky lloj standardi bën që me ta gjithë bota ty duket e pavlerë. Kurse kur ngel musliman i vogël merr gjithë ditën filane as çoj. Apo më keq se kjo, kur pret që inshallah po vjen filani se shumë emër ka marr. Pashto vlla, edhe motër e beku me jetën tate. Ngreje veten tate. Puno për veten tate. Largo të metat e tua. Hasan El Basri ka qenë dietar shumë i madh, tha, pash njerëz të formum. Po çka bën? Fillon të humor me tmetat e tjerëve, filani kështu, ky s'bën. Ky ka shumë tmeta. E tha i pash që ato që ishin të formum u bën me tmeta, të humor me tjerët harun veten. Kam pa njerëz tjerë që kishin tmeta, kishin probleme, po nuk ku mershin me tjerët, u morën me veten e tyre, u formuan. Sepse vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot, sa do që të flasim ne, problemi është ajo që ke formun zemër, ore mund të ketë orator të mdhej, mund të bëjnë si dietar të mdhej, mund të bëjnë si kur kanë arritë çdo gjë në këtë botë, problemi është a ke formun diçka në shpirë dhe në zemër, se do vitit ajo do dali, ti mund të flasësh e mund të vishësh e mund të regulohesh e mund të bësh si kur për kap qelin me dorë, ke mashtru vetën në qofë se, nuk ke formun shpirë dhe në zemër dhe në mëndje një islam të duhur. Elem të ra, enë Allah, darëbë më thëlen, kelimetën të jibetën, ke shëgjëretin të jibetin. A i ke parë shembulin, kjo nga shembulin më brillantet Kur'anit. A i ke parë shembulin, që jebi madhi Zot, për fjallën e mirë, për besimtarin e mirë, për veprën e mirë, si pema, e cila rënjën e ka shumë të thellë dhe të fortë, degët i ka deri në qiell, frutin e jep çdo kohë. Ky është muslimani i Kuranit dhe muslimania e Kuranit. Çfarë do thotë? Rënjët i ka thellë, pra besimin e ka shumë të fortë, shpirtin e zemrën nuk ja shef njerin, në ditë vështira del ajo. Kur i vjen dynja, ja hedh tutje, se thotë Zoti është më i madhi, jo kjo botë e pavlerë që do të na divorcojë neve i ditë, do të na ndajë. Këto janë koncepte që s'duhet t'i ndajmë njëri tjetrit t'ia themi. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. E këshillën njëri tjetrin musliman dhe muslimanet për të vërtetën, këto janë të vërtetat e mëdha islame, që ne do ikim nga kjo botë,
që ne s'do marrim asnjë gjë me vete dhe vetëm veprat e mira do na ndjekin. Dhe e këshillon një tjetër për të qenë durueshëm, xheneti, kjo botë, digniteti nuk arrihet pa durim. A e ke parë shembull, një nga shembullt më brillant Kur'anit famlar. A e ke parë shembullin që jep Zoti për njeriu në mirë, për fjalën e mirë, për veprën e mirë, si pema që rrënjët i ka shumë cella dhe të forta, degët i ka deri lart në qiell dhe frutin e jep çdo kohë. Ti e ke parasysh? Ai që jeton në fshat e din më mirë që fruti ka stinën e vet, kurse besimtari i mirë është frut në çdo kohë, se në çdo kohë ai bën vepra të mira. Kjo është niveli më i lartë i një besimtari dhe i besimtarëve sipas Kur'anit. Nuk është si puna frutit që është vetëm një herë në vit gjatë stinës që ka, është çdo çast. Këtë e vërtetoi Zoti nëpërmjet Isait alayhiselam, "Wa ja'alani mubarakan ayna ma kunta usani bis salati wa zakati ma dumtu hayya." Isa alayhiselam, Jezusi që i dhënë kërcan ka thonë, "Më ka bërë Zoti të begat në çdo çast." Jo vetëm për xhuma. Va, edhe motër ti je frut i çdo kohë. Ti je frut i çdo dite. Ti je frut i çdo çasti. Ti je frut i çdo minuti, i çdo ore, i çdo dite. Pra, në këtë thret i madh i Zotit, prandaj po them, Islami është diçka shumë më e thellë se ajo që jojmë. Wa nad'u, që mos shpërndajmi. Wa nad'u mawazin al-haq. E vendosim në peshore. Pra, vëllezër, motra nderuara, ne jemi të vetëdijshëm pra që veprat tona, të mira dhe të këqija do vendosen në peshore. Prandaj profeti ka thonë, çdo bir i ademit është gabimtar. Nuk ka gjë më të mirë se kjo ta kuptosh këtë. Se njeriu çan natyrë ka kur është i mbrapsht. Unë dhe s'ka tjetër. A di pse bëhen shumica gabimeve në botë? Se njeriu e dashuron veten më shumë se ç'duhet. Unë dhe s'ka tjetër. Ana rabbukum al-a'la, tha faraoni zullumqar. Unë jam Zoti juaj më i lartë. Allah Allah. E ka thonë dy herë sipas Kuranit. E tha herën e parë s'kishte ardhur pejgamberi i madh Musa me këshillu. I doli njerëzve, i shtypi dhe tha, "Ana rabbukum al-a'la." Tha, "Unë jam Zoti juaj më i madh." Se kur ikën Zoti i vërtet nga jeta, futen zotat e rrejshëm. Adhurojnë statuja kështu, tha i ditë faraoni, tha, "Po pse? Po adhurojnë statujën, statuja nuk flet, nuk dëgjon, nuk komunikon. Unë edhe dëgjoj dhe flas dhe komunikoj." Tha, "Po i them, unë jam Zoti, jam më i mirë se statujat." Edhe doli tha, "Ana rabbukum al-a'la." Par Musaj a.s. Se kur erdi Musaj dhe e tha prapë mas shumë vitesh, i madhi Zotë e shkatrojnë qast. Po ishte para dhe Zotë i nuk e dënoj, sa akome s'kishtarë Islami i pastër. Tha, "Unë jam Zotë ju i më i lartë." Dhe ato thamë, "Po ti e." Thojnë në atë dhomën e ti. La ilaha illallah. Në dhomën e ti ku u fletë që s'kishtë asë një aty, vjen Gjebrail Emini për shembull. Ishte mesazhi i parë që i erdi nga i madhi Zotë. Aty që s'kishte eroj arrinte larg, aty ishte vetëm i shtrirë faraoni mbasi kishte thonë, "Unë jam Zoti juaj më i lartë." Dhe Xhebrail Emini si shembull i parë i ra derës nga jashtë. Dhe faraoni tha, "Mem fil bab." Tha, "Ke dera kush është?" Dhe Xhebraili i foli në gjuhë njerëzore, tha, "Të kishe qenë Zoti, kishe ditë kush ka dera." Qesharak, kurse para se më ardhë pejgamberi alayhiselam, njerëzit shkuën deri në ato degradimet të besimit sa adhuroheshin statuja e qabes, po fillon të bëhej për i hurmi statuja, kur ikshin në udhtim ta kishin Zotin me vete, sa ajo ishte në qabe, po me vete që s'kam Zot, dhe i bëshin për i hurmi, dhe kur i kapte uria rrugës i hanin zotrat, bëshin një tjetër kur ktheshin në shtëpi, dhe i thot pejgamberi alayhis salam Omerit madh, i tha, "Omer, po ku i kishit mend në atë kohë?" Se pejgamberi edhe para se duhet të pejgamber si ka bëu këto gjona, tha, "Ja Rasulullah, a i dërgumë i Zotit, i kishim thot mënd, po s'kishim udhëzimin. I kishim mënd në kokë, po s'kishim udhëzimin, pra s'na kështarë Kurani famë lartë, nuk i njifshim librat e shenjë për pare, nuk i dishim që a kanë thonë pejgamberët. Pra kur balavaqohet dhe afrohet, logika pastër, me udhëzimin këtu njëri u arritë gradët e lartë. Tha, kush është këdera, faraoni, tha të kishe qenë Zot, e kishe ditë, ka që gjotë pakton. Dhe, kjo na jep pra mësimet që neve do të dalim përpara Zotit dhe gjërat do të vendosin peshore. Tani nga Musaje këto po vimi çike nese, ne ato janë shumë lart. Ne jemi në klasë parë. Çfarë ndodh? Pra synimi kush është? Synimi jon është që shumica në peshore të janë vepra të mira. A di pse e trajtoj këtë temë? Se shejtani mallkum
E keqja që grumbullon njeriu ke vetja, të bën pesimist. Bën një gjinaf, bën dy, mbart një ves, mbart dy, mbart tre, mbart pes, i mbart njeriu. Se thamë jemi të gabushëm, varet ku jeton, varet sa kulturë ke marrë, varet që shoqërie ke, varet që natyre mund t'kesh, mund t'jesh i dobët, dhe të mbizotrojnë veset, dhe vjen një ditë që ti mallkove të ndërën dhe thunë, s'jam mos, do bëja si të mirë, se unë që e kam rrugë gabume. Kur mos e bën këte? Po mundohu me zgjuarësi, me mirësi, me islam, që ti në peshore të mundohesh maksimalisht kur dalësh për varat më adhi, zot të afitosh gjenetin, më shumë të kesh veprat njërës e sa të këshia. Ka që thjesht është. Tani këthejemi dhe këj gjotë tjerë dhe i qofshim falë ati që na kryoj. Ka thonë pejgamberi Muhammed a.s. A që sa e thjesht është? Ka thonë i madhi zot. Një vepër të mirë është problem me 10. Kurse një vepër të keqe e që unë një. Një vepër të mirë, minimumi, se thotë shpërblehet një vepër e mirë që bëjmë 10 deri në 700 fish, po s'po shkojmë ke 700. Por rrim ke minimumi, se po themi që veprat tona nuk janë aq të fuqishme, po deri në 10 i ka premtuar i madhi Zot. Një vepër e mirë shpërblehet 10 deri në 700 fish. Do thosh ti pse? Nga mëshira e Zotit pra. Ai ketë mbush Kur'anin Zoti falës, mëshirus, falës, mëshirus, falës, mëshirus. A i ke të mbushur Kur'anin, Bismillah, Rahman, Rahim, gjithë sure që fillon, me emrin e Zotit, gjithë mëshirshtin, mëshirë plotit, gjithë mëshirshtin, mëshirë plotit. Po ti kur i thuj një njeri u sa bujarë është, a i po është bujarë, përsi në zjerë dy lek nga gjepit i jetë, po kur njeri u t'ja ven emrin bujarë, sepse është me të vërtet, po i madhi Zotit, përmendi kodë, Bismillah, Rahman, Rahim, Bismillah, Rahman, Rahim, gjithë sure Kur'anin përvesht Tobes. Pra me të regu që është i gjithë mëshirëshi mëshirë ploti dhe i ka kriju njerëzit për t'i mëshiru, për t'i qunë gjenet, vetëm nuk i qonë qofë se zdun vetë. Me zorë nuk të qonë. Se pastaj do thëshim ne më qove me zorë, është diktator Zoti, se deri këte për i thot njerëzia. Pra shi që mëshirë e madhe. Një vepër e mirë shpërblehet me 10. Një vepër e keqe mbetet një. Këtu hapet një shpresë shumë e madhe. Për çdo musliman dhe muslimane, për çdo besimtar dhe besimtare, që një vepër të mirë e shpërblej ka i madhi Zot me 10. S'po shkojmë ke 700. Po edhe 10 minimumi është mirësia e madhe. Sepse i bjen që duhet bësh 10 gjinafe, një të mirë që të bësh barazim. Prandaj kjo është një përgëzim që na vjen neve nga pejgamberi Muhammed alayhiselam. Tani, bojmë dhe më realistë, sa kjo po, se vetë feja nga kam su kështu. Sa të dalim nga Xhumaja? Mund të filloj gjinafi. Fërubi hapsit. Bon, 5 minuta si i devoqëm 10 i orë, ku di unë sa bëjmë. E, mund të shkoj syri për keqë. Të shkoj mendja për keqë. Po srim ne, mo, se nga që nga ka ngarku Xhumaja, do e pimi kafe. Aty në kafe, mo, po spolëm i qikë për tjerët, shtyret kafja. Makjato, uj, fresko, i qikë vap. E vapa donë mo të shfrysh i qikë, dhe e shash filanin. Shkon, na shkon neve, Zoti na falë, ta? Jo neve, po gjithë bota me këtë punë merët. Qa ndodhë? E para, Xhumaja në Xhumaja, ishalla, dhe thot pejgamberi alayhiselam, i falë gjithë gjinave dhe vogla. Vetë pejgamberi alayhiselam e Xhumaja të ilal Xhumaja, mu kefiratu një ma bejnu, nga Xhumaja në Xhumaja falen gjinave. Se kjo është matematik. Islami është matematik, nuk është shkencë kështu kismet. Inshallah, është matematik. Gjërat janë eksakte, janë qarta, janë bukra, janë pastra, janë tregullta, janë fisnike, janë të menqura, janë vizionare. Po flasë për islam real, jo islam që... Kure shef në i musiman, në i musimane, ku do në bot vjetë turp. Ideja është islam real, të Kur'anit famlart, po të Kur'anit kuptum drejt, të pejgamberit a.s. që s'ka pejgamber që i afrohet për nga niveli. Jo se dum ne, po me studim pashat madhin zot. Edhe Khalilullah si afrohet, pejgamberi Ibrahim, për nga niveli, për nga përkushtimi, për nga sakrifica, për nga durimi, pejgamberi Muhammed a.s. Dersa dhe Allahu, inë Allahu me lajke të uju sallune ala nëbi, veti madhi zot dhe engjit i bëjnë salavat. Inshallah, veprat e mira i fshin ato që janë të këqija, prandaj mos bëhemi pesimist, le të vazhdojmë me këtë rrugë të madhe që quhet Islam, me këtë rrugë që është rruga e madhit Zot. S'është rruga jonë, s'po shpjegoj në gjë që kam shpjeguar. Kjo është rruga e madhit Zot.
gjithsesi prej nesh është një blet që merr nga mjalti dhe nektari i islamit. Inshallah sa më shumë të marrim e sa më shumë na japi Zoti nga mirësitë e tij dhe inshallah e fitofshim xhenetin gjithë. Amin ya rabbel alamin.